Mirë po, nga 24 shkurti 2022-shit e deri më sot, ajo që po ndodh në terren në Ukrainë duket që po e zauron Ukrainën në vetvete si shtet, e bashkë me të edhe Shtetet e Bashkuara dhe çdo vend perëndimor të përfshirë në konflikt. Jo, nuk është e zauruar. Kuptohet, në luftë ka dëme, ka dëme të mëdha, sidomos vendi i cili me thënë ka psuar agresionin, do të ketë dëme, për më tepër që Rusia është një vend i cili ka kapacitet ushtarake shumë më të mëdha se Ukraina, dhe kjo është evidente, por situata ka arritur në një gjendje stagnacioni. Do të kuptojmë, u fol për para një muaj për një ofensivë ruse e cila mund të them që territoret e pushtuara në 2-3 muajt e fundit nuk i kalojnë 600 km katror. 600 km katror është 1% e të gjithë sipërfaqes, më fal, 0.1% e të gjithë sipërfaqes së Rumanisë dhe 0.5% e sipërfaqes që kishte pushtuar në 2 vitet e fundit. Pra, nga pikpamja strategjike, ajo nuk përbën asnjë fitore, por as nga pikpamja operacionale është një fitore e vogël taktike. Pra ndaj them që situata është vendosën në gjindje stagnacionit, që do të thotë që Rusia nuk është më në gjindje të përparoj dhe Ukraina nuk është më në gjindje të fitoj teritoret e saj. Kjo situat do të ngelet për një kohë të gjatë. Kuptohet, Rusia po përdor sistemet më goditjet ajrore, të cilat në fakt ka stok akoma, apo po merë dhe nga Kore e Veriut, kjo për të ullur moralin e forcave. Ukraina për një periud prej 4 mujore pati një problem që lidhet me ndimat perëndimore, sidomos të Shteteve të Bashkuara, të cilat tashmë janë duke u dërguar hap pas hapi dhe janë duke u rritur dhe kapacitetet kundra aerore. Por duhet kuptojmë, sistemet kundra aerore, ai që sulmon nga aeri, ka avantaj, sepse nuk asnjë shtet sot përveç Izraelit nuk është në gjendje të mbroj me sisteme kundërajrit të gjithë teritorin e ti. Nuk është në gjendje. Përveç Iron Dome, i cili, me thënë, mbulon po thuaj se të gjithë sistemin, ose të gjithë apsirën, pjesën më të madhe të apsirës i Izraelit, asnjë shtet nuk është në gjendje të mbuloj të gjithë teritorin, kur Ukraina ka një teritor prej 600.000 km katror. Kuptohen, mbrojen pikat kryesore strategjike, ose instalimet kryesore apo qytetet kryesore strategjike. Pra ndaj po them që ekziston një avantaj i Rusis, po lufta e gjatë nuk do të bëj që tjetër vesë në të godasi Rusin në dy pikat fort, në dy pika të cilat do të kryoj dopsi. E para, Rusia është duke rritur bugjetin e mbrojtjes në mënyrë shumë të ndjeshme, nga 7.2 tendenca është për në 10, që do të thotë që dëmi që i shkaktohet ekonomisë, nga rritja buxhetit të mbrojtjes është jashtëzakonshëm, edhe pse ekonomia mund të ketë pasur një lloj qëndrueshmërie pavarësisht sanksioneve, dhe e dyta, goditja brenda territorit të Rusisë do të krijojë probleme në moralin e forcave ushtarake apo dhe civile.